zhduket pa lënë gjurmë 20 vjeçarja e cila jetonte në konvikt. Një vajzë 20 vjeç e cila jetonte në konviktin e Elbasanit të zhdukur. Baba i saj 50 vjeçar, banues në Babru, ka denoncuar ditën e sotme në polici se vajza e tij 20 vjeçe me inicialet AD është larguar nga konvikti ku jetonte në Elbasan. Sipas babait, vajza e tij ka ikur për në Greqi dhe ka nisur kërkimet për gjetjen e saj. Njoftimi policisë. Në datën 26/12/2017, shtetasi AD, 50 vjeç, banues në Babru, Kodër, kallëzon se në datën 24/12/2017, i është larguar nga konvikti fakultetit ku studionte në Elbasan, për në shtetin grek, vajza e tij, AD, 20 vjeç. Po punohet për gjetjen e saj. Materialet ju referuan Prokurorisë së Rrethit Gjyqësor Tiranë.